Salila kishte fshehur kreun e grupit nga policia, dalin përgjime që arrestuan këngëtaren shqiptare. Shteti nuk më kontrollon, më njohin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Arestimi i El Salilës tronditi publikun shqiptar ditën e djeshme. Njëra nga këngëtaret më të pëlqyera shqiptare u arrestuam në Rom bashkë me 12 persona të tjerë nën akuzat për trafikim të lëndëve narkotike. Sipas mediave italiane, mësohet se Lila ishte ajo që mbante llogaritë grupit dhe duket se ishte më e besuara e kokës së grupit. Arindi Boriçi, i njohur si Rindi, shqiptari që drejton të organizatën bashkë me një italian tjetër. Ditën e sotme janë zbardhur detajet të reja dhe përgjime. Në verën e vitit 2019, Elsa i ofroi Rindi shtëpinë e saj për të fshehur policisë kur ai ishte në kërkim. Mediat italiane kanë bërë me dije gjithashtu se këngëtarja 40 vjeçare raprej përgjimeve së bashku me antarët e tjerë të rrjetit. Shteti nuk vjen të më kontrolloj, më njohin, kam marrëdhënie të mira. Në një rast më vendosën një gjobë dhe më thanë të mos e paguaja sepse nuk do ta verifikonin, sepse këtu është si në Shqipëri, të duket një i njohur kushdo që të jetë në qeveri, duhet të bësh një mënyrë sepse këtu njerëzit shiten, është dëgjuar të thot ajo në një bisedë telefonike.